Assalamu alaikum. Po e kallëzoj një rast që ka ndodhur tash në kohën tonë. Nuk është në kohën e pejgamberit alayhis salam, po para 20-30 vite apo 40 vite. Dhe ka ndodhur në Francë. Sigurisht që e dini ku është ky vend, në Francë. Kjo ngjarje vllaznik është ndodhur me një plak i cili kishte emrin Ibrahim. Plak turk, mirë po, ka banu ka nejtë në Francë. Edhe ki shitorin e vetë, dyqanin e vetë, ku shit ke sene, edhe shit ke omilësina qisi. Aty ofër e ki shpin një familje jahudi, që fut jahudi. Edhe në atë familje ishtë një djalë i vogël 7 vjetë, jahudi. Edhe për çdo ditë vike me ble sene të ky plaku, të ky Ibrahimi. Edhe për çdo ditë blejke sene. Mirë po, për çdo ditë që vike me ble sene, e vjedh ke ka një çokoladë vogël dhe shtike në xhep. Ky Ibrahimi, ky plaki, peshen fort mirë dhe e di ke fort mirë se për çdo ditë që vjen me ble diçka ky djalë i vogël, e merr ka një çokoladë dhe qet në xhep edhe a mos i ka fol. Mirë po, një ditë ky djalë i vogël i kishte emrin Gjad. Erdh ky me ble sene, harroi me vjedh çokoladën. Edhe dul jashtë. Ky plaki pe thirr. Paja. Ky tash u nal, çka u bë? Sa ki harru me morë këtë çokoladën që pe merr për çdo ditë. I vogël fëmijë, sabi, 7 vjet, u tutke. Tha po, a e din sa ti se unë e ku morë për çdo ditë? Tha po, e di unë. Tha për çata të thira se sot ki harru me morë. Që në natha ku ki. Dhe çka i tha ky plaki? Tash ky pitutes ky djali tha, a kemi mi thirr milicin? Apo kemi kallzu familjes teme? Tha jo, ama me një kusht. Nëse ti prej sodit nuk vjedh ma kur as te une as kërkur në gjeti. Tha po, ta e bese se kur mos ka me vjedh. Para menon një vllaznivis me pakun na dikush në atë vend, e me na vjedh dikush neve, ish bo katastrofë. Mas pari, thirre babën tonë këtu me folë me tonë për çdo ditë që tim ki vjedh. Ajo e para i shkon. Edhe kishin bo prallën në familje gjithkund. Mirë po ky plaki, çka? I tha, nëse me një kusht që nuk vjedh ma për i soti, për çdo ditë e ki ka një çokoladë për meje gratis. Edhe për çdo ditë që viki ky djalë i vogël, ka një çokoladë e epke plaku Ibrahim. Edhe çka ndodhi vllazni? U rrit ky djali mas një kohe. U bë djalë, si me thonë, ta të rrit. Edhe, suku këta të rrit mo, sidomos në Evropë atje që i kanë me tyli farë probleme, edhe ky djali i shronë do farë probleme. Edhe, nuk shkoj as mi kallzu nones, as babes, as shokve, erë të ky plaki. Se kishin zemër ky plaki. Erë dhe për i kallzën, si që shtu e kom një halë dhe kom një problem, qysh mi asgjedhë në këtë problem. Ky plaku Ibrahimi e kish pas një sanak të vogël. Në atë sanak i kish pas një liber. Ajo liber i shkon Kur'anin vazhdim. Po në gjuhën arabe. Edhe merr ky plaku, edhe ja jep ti djalit, thot hapi 2 fletë cilat dush. I hap 2 fletë edhe merr ky plaku edhe ja lexon. Edhe ja përkthen atij. Kur ja lexon, ja zgjedh problemin, subhanallah. Tha subhanallah, çka ka kjo liber?
Ky me dy faqe që i lexoj mu ma zgjedhë probleme. Edhe kalon një kohë, sa herë që kish probleme, ky djali vikje te plaku, ky ja jep ke Kur'anin, ai çel ke dy flet, ja lexoj ke dy flet, ja zgjedh ke problemin. Se na sot sa probleme sa të lashe, na shkojmë i kallzojmë kujshi se vllavit te dikujna, nuk shkojmë mas pare me zgjedh problemin në Kur'an, me zgjedh problemin po ku kasin. Edhe ky plaki sa herë që ja lexoj ke ja zgjedh ke problemin. Subhanallah. Një ditë për një ditë shkoi ky djali te plaku, mirë po nuk e gjet aty në dyqan, në shitore. Plaki ish pas mu, në bullnici kishin qu. Edhe mas një kohë dis plaku. Për pa dek plaku ja kish palon amanet djem vetë. Që atë sanokun me Kur'an mrena, po ish një diçka si ky djali gjati nuk e di ke si ky liber është Kur'ani. Ajo është diçka edhe më interesant. Edhe i thot djemet vet, kit kuti, kit sanak, mos e qelni kur të vjen filoni gjadi, ky jahudia, ja jep një atina hedije, dhurat prej meje. Edhe dis plaku, edhe erdh ky djali, mi është nuk shkruj djemet vet të sene, edhe këta i thanë, plaku jon, baba jon ta kalon një sanak, hedije, dhurat. Subhanallah, tha çka mund me kona. Se na më njëherë kishim menovë që na kalon zahër dyqanin, shitore na më pas kalon. Pasanin. Ky djali kur e pa u gëzu shumë. Kur e pa sanakin që ja kalon u gëzu shumë. Sukur më ja palon krejt dynjan. Pse e di ke se në qatë kuti është një liber e cila pja zgjedh ti problemet. Sa herë ka probleme në liber e gjatë. Edhe mur kjo atë liber e qojnë në shpi, mas një kohë ra një problem. Edhe ju kujtu kjo liber, tha, liber unë e zgjedh e problemin, mirë po s'kish kush me ja lexu. Liber e ishtë në arabisht. Shka me bo që ishtë me lexu, e kish një shok që ishtë prej Tunisis atje, që e di ke arabishten, mirë po e di ke dhe frangjishten. Edhe shkoj të ajë. I tha një go. Unë i tha i zgjedhi dy faqe, ti tha e lexon, tha si kjo ka në arabisht, e di ke ajë që është në arabisht, po nuk di ke që është Kur'ani. Tha ti i lexon edhe ma përkthen mua këtu dy faqe. Tha po mëre, ja lexoj ky djali edhe ja përkthej ke në frangjisht. Edhe ja nisi po kanë ky gjati, ky jahudia. Tha subhanallah, mu zgjedh problemi. Tha çka është kjo liber? A është magji? A çka është kjo liber? Pe vetë ki djali. Tha jo, kjo liber është Kur'ani. Kjo liber është e muslimanëve. Këtë liber ja ka shpall Allahu subhanahu wa taala pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam dhe krejt njerëzimit, këtë dynjas. Subhanallah, se pas na dit. Po qysh muju në tha mu këthy mu po musliman. Tha po kollaj. Thuje shahadetin. Eshhedu an la ilaha illa Allah ve eshhedu anna Muhammeden Rasulullah. E tha ky gjadi jahudia shahadetin dhe u bo musliman. Subhanallah. E pranoj islamin. Ani pse e kish një non që ish ignorante dhe nuk kish qef hiç se ky është kthy në islam dhe e kundërshtoj ke shumë. Mirë po për kruna asajna vllazni vetëm në Evropë, për rreth në Evropë s'ka thuni ky gjadi masi e pranoj islamin vetëm u fal kja po shka boni. Jo valla, nuk ka nejt rahat. 6.000 veta e kanë pranu për rreth vetëm në aty në Evropë islamin, prej kujna se bepi gjadit dhe në roj emnin Gjadullah el Kur'ani. Gjadullah el Kur'ani janë gjiti vetit emnin. Dhe 6.000 veta e pranun islamin prej kujna? Prej Gjadullahit, subhanallah. Prej jahudisja e pranun islamin.
Edhe nuk maroj me kaq. Vazhdoi vllazni dhe shkoi në Afrikë. Mas i mushi 20 vite, u bo 20 vjet, shkoi në Afrikë. Dhe në Afrikë 30 vjet rresht karnu atje. 30 vjet rresht Gjadullahi karnu në Afrikë. Paramenoni sa veta e kanë pranu islamin në tu 30 vite. 1 milion veta kanë pranu islamin prej kujna, prej Gjadullahit.